Ora, mirë që është momenti i intervistës, do të bisedojmë sonte me Ministrin e Mirëqenjes Sociale dhe Rinis, zotin Erjon Velia. Zotin Velia, mirë se erdhët. Të falenderoj gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Fakt, ajo çfarë është në qendrën e vëmendjes gjithmonë në debatin, sidomos kur vjen fundi i vitit, janë skemat sociale, çështje që kanë të bëjnë direkt me impaktin e jetesës së qytetarëve. Sot në kuvend kalua me shumicë votash të majorancës një ligj tashmë që i jep disa favore klasës më të pra punëtore më të po themi më të keq trajtuar në Shqipëri që janë minatorët. Ulja e moshës pensionit, por edhe rritja e asaj çfarë marrin aktualisht. Konkretisht çfarë do të jetë përfitimi që do ta prekin momentin që do të hyjë në fuqi ky ligj, zoti Veliaj? Ligji hyn në fuqi 15 ditë pasi ka dalë në fletorën zyrtare. Kështu që me shumë gjas 1 janar do t'i kapi 3840 vet me këtë regjim të ri. Shumë pak histori për ata që ndoshta duan një rifreskim memorisë. Që prej vitit 2001 nuk ka pasur asnjë vendim që prek jetën e minatorëve. Ka pasur shumë llave, ka pasur shumë premtime elektorale, ka pasur shumë përdorim politik të kësaj shtreze, po s'ka pasur asnjë votim në parlament të lidhur me një faturë financiare. Kjo është gjë e parë. Bile si më bani mund protestat e minatorve që digjnin ato certifikatat pishtari demokraci, sepse s'kishin asnjë vlerë përsa ko që jetojnë kushte mizerabël. Ne i qëndruam korekt për emtimi ton, që brënda paketës së pensioneve, ne patjetër do të fusim këtë element. Për t'ja bërë qarë gjithë qytetarëve, së mos brezit të ri, edhe ndoshta dhe më të ri se ne që nuk e kanë pasur ide në punëve të vështira që janë bërë Shqipëri nga gjenerata e prindërve ta, punët Shqipëri janë ndarë në tre kategori. Ku kategoria e parë është kategoria e punëve më të vështira, ku minatorët janë padyshim në majë të këtyre punëve. Kategoria e dytë janë le të themi punë të një vështirësi të caktuar, po hyn edhe naftarët, edhe arsimtarët dhe ushtarakët, pra këtë lloj kategori pune. Dhe kategoria e tretë që le të themi quhen punët e thjeshta, punët e zyrës së administratës. Dhe për këtë kategori të parë, në 8 vitet e fundit ne nuk kemi parë asnjë ndryshim. Ne bëjmë një kalkulim, sipas cilit nga viti 2001, kur nuk ishte prekur fare kjo shtresë, moshën 55 vjeç që kishin kaluar 3840 vet, të cilët kishin një trajtim të special që nuk quhej pension, sepse është nën nivelin minimal të pensionit, për minatorët, i cili ishte në vlerën 9000 lekë. Ne arsyetuam që duhej se kjo shtres i ka dhënë pafund Shqipërisë. Një pjesë e madhe e veprave të ndërtuar Shqipërisë janë bërë nga mineralet që kemi nxjerrë për eksport. Kjo ka qenë vetëm mënyrë eksport që ka këtu po flas deri në vitin 91, pra në kohë komunizmit, valutën në Shqipëri hynte nga mineralet. Dhe thamë që kjo është një faturë që duhet paguar. Dhe duke qënë se këtë vit skema e pensioneve performoi relativisht mirë, ne kishim një realizim 116% të të ardhurave. Falet e reformës edhe një sensibilizimi që njerëzit mendojnë nuk do jemi të rinj gjithmonë, duhet të fillojmë të zbardhim punën në, jo mos punojmë në xhes, paguajmë sigurime shoqërore, deklarojmë pagën e plotë sepse janë pensionet tona. Dhe duke qenë se skema performoi mirë, ne kemi mundësinë financiare dhe ta mbajmë këtë premtim. Sa të shkoj pensioni një minatori? Pensioni një minatori për diku që ka le të themi 12.5 vitet minimale të punës në tokë, do të shkojë nga 9000 lekë në thuajse 15000 lekë, për 14500 lekë. Për ata që kanë më shumë, shkon deri në 210000 lekë, pra rreth 75% plotësojnë të këtyre personave 3840 përfitojnë, le themi, nga kjo kategori e parë, 25% përfitojnë një pension akoma dhe më të lartë, sepse kanë pasur edhe më shumë vite në tokë. Sigurisht që ka një faturë financiare, po shteti këtë detyrë ka, sidomos një shtet social është të taksoj sa mundet, dhe pastaj ti shpërndaj këto, në një mënyrë që jo vetëm njerëzit në majë të kenë një jetë suksesshme, ata që bëjnë biznes, por me taksat që mblidhen dhe njerëzit që janë, le themi, në fund edhe në kushtet më të vështira, të rifitojnë dinjitet. Dhe vetëm kështu rritet, le themi, ajo baza e fundme e shoqërisë. E dyta që është më e rëndësishme, ka pasur një vendim unanim të sindikatave të minatorëve. Edhe të sindikatave që janë ulme ne në mbledhjet partiake, edhe të sindikalistëve që ishin sot me opozitën në mbledhjet partiake. Pra kjo është një temë për cilën nuk ka pasur asnjë debat dhe ka qenë në fakt. Gjithatë ka një pretendim opozita që thotë nuk përfitojnë aq sa e përmendët shifër një më shumë se 3000 minator, por vetëm 190 në mosgaboj. Jo, kjo është arsye. Opozita ka një problem nga që godet çdo ide të mirë ose çdo ide që do donte ta kishte bërë vetë dhe nuk e bëri, fillon të humbet besueshmërinë. Dhe për arsye të kësaj transparencë ne botuam sot, ju dërguam gjithë mediave të gjithë listën e emrorëve të 3000. Ishin gati ti lexoni të gjithë në kuvend sot, zoti Veli? Nëse kuvendi, nëse kolegët do kishin treguar durim, isha përgatitur ta lexoja të gjithë listën me 3840. Po për të qenë transparent, ja çuam medias, ajo që opozita kam përshtypjen ngatron, është 8 vite që ishte në pushtet,
Po të ishte problemi për 150 vet, do e kishte mbajt këtë premtim për 150 vet, dhe do e kishte çar veshë se sa shmrekulli ka bërë për minatorët. As nuk e bëri, sigur dhe ka shtishim. Tani, këtu thelbi është për diçka që si sindikata në të majtë, në të djathë bjen dhe akord, për diçka që minatorët, pra kur qeveria bën diçka të mirë që duke ta shiqare që është diçka me bon sens, edhe me logik, edhe me zemër, duhet me pranu që është diçka e mirë. Kështu që në këtë sens, më vjen mirë që mbajtëm një premtim, ka qenë një premtim elektoral, si IPS-s, ILS-s në këtë koalicion, dhe më vjen mirë që në vitin e parë qeverisë sa arritëm ta plotësonim. Paketa e pensioneve nuk mbaron këtu, ose sidomos edhe kjo e minatorëve. Për herë të parë rihapëm shkollën e minierave në Bulqiz, kurset për minatorët në Bulqiz, edhe në Rubik, duke qenë se po ri gjallërohet dhe industria e minierave të Bakrit. Sigurisht që po punojmë me sindikatat që kushtet dhe kontratat jenë më të forta në favor të minatorëve, sepse unë e kuptoj që të fortët dhe biznesi mund të mbrohen vetë. Të dobët duhet me mbrojtë me kontrata më të forta kolektive. Kështu që shkollat e reja jo vetëm do të përgatisin minatorë të rinj, po sigurisht do të jenë më të përgatitur dhe për çështjet e sigurisë teknike në punë. Një pjesë e madhe e aksidenteve në minera ndodhte nga njerëz që kishin kaluar moshën 55 vjeç. Dhe le ta themi hapur në Shqipëri deri ditën e sotme, pra para se të kalonte ky ligj, deputetët dilnin në pension 55 vjeç, pra politikanët, gjyqtarët, prokurorët, diplomatët, deputetët, ministrat dilnin pension 55 vjeç, minatorët 60 vjeç. A nuk duhet ishte e anasjellta? Dhe gjykoj që këtë jemi duke bërë. Ka disa paketa tjera për pensionet që do të kalojnë, për pensionet e akademikëve, ju e dini që sa po futëm sot me procedurë të përshpejtuar faljen e kamat vonesave. Pse kjo kamat vonese falur? Pra, pse kjo amnisti në një kohë kur ka një shtrëngim të masave? Pse u zgjodh kjo formë, zotë Velier? Në fshat jetojnë rreth 290.000 vetë që janë konsiderojnë veten vetë punësuar, pra që i paguajnë vullnetarisht pagesat për sigurimet shoqërore, që të kenë një pension kur të kapin moshën. Dhe në dallim nga le themi në qyteti që i ka me bordero dhe automatikisht kompania ose administrata janë detyruar ti paguajnë. Dhe në fakt nga vitit 94 deri në 2001 kostot kanë qenë qesharake. Duke qenë se kanë qenë qesharake i binte diku ke 15 dollar në vit, pra për 8 vjet 120 dollar. Nga vitit 2001 janë rritur progresivisht, megjithatë dhe për vitin ku jemi aktualisht kostoja prap për një muaj i siguruar, në qofë se në qytet shumë e shtrenë, se bazohet e kroga, në fshat është më pak se 15-16 mijë lek të vjetra në muaj. Kështu që në këtë sens për një vit, le themi me 200 e pak mijë lek, paguaj gjithë sigurimet shoqërore të vitit. Duke qenë se këto tarifa janë shumë të ulta, dhe mund të ketë njerëz që si kanë paguar sepse kanë qenë emigracion disa vite, mund të ketë njerëz që si kanë paguar sepse nuk kanë ecur mirë punën në bujqësi, nuk kanë arritur të shesin produktin. Por duke qenë se reforma e re na heq përfundimisht mundësinë që të bëjmë këto amnisti, ne kemi bërë një vendim që sërish është një vendim human, por t'u thonë njerëzve, nëse për një pakujdesi që s'ka rëndësi se çfarë është. Se i bie që për disa njerëz gjoba, se gjobat që aplikon sot janë relativisht larta, ishte më e lartë se sa principali që duhet paguante për vitin 94-95. Kështu që për sa kohë që gjoba ishte më e madhe se pagesa e sigurimit shoqërore, plus dhe kamat vonesa, një qytetar thoshte i bie të paguaj më shumë gjobë dhe kamat vonesë sesa principale. Kështu që po ky ishte ligji që gjetëm, që nuk e ndryshuam, që reforma të gjej të gjithë me vitet e kompletuara, edhe me këto çmime modeste, reforma e vitit tjetër parashikon që për çdo vit që ke munguar do ta paguash me tarifën e vitit ekzistues. Okay. Kjo do të thotë që të gjithë mos i paguajnë tarifat e vitit 2015, edhe për 10 ose 5 vite më parë, është një mundësi fantastike nga tani deri në 31 dhjetor, për kënde me kthimin e emigrantëve, kush ka vite të paplotësuara, ti paguaj me çmimin e atij viti, që në vlerat e sotme realisht janë çmime shumë modeste. Zotë ministër, flasim për një temë që është diskutimi kryesor për ata që shkojnë e paguajnë faturat e energjisë elektrike. Heqja e fashës mbrojtëse 300 kW, pa kufiri 300 kW, që paguajmë një çmim ndryshe nga ai mbi 300 kW, krijon atë çfarë e tha dhe zoti Rama, po e keni thënë edhe ju në kuvend, që do të ketë skema subvencionimi, pra të atyre njerëzve që janë nevojë. Sa njerëz sipas jush preken nga kjo heqje fashe, pa besoj keni bërë një përllogaritje sepse në fund-fundit ju do detyroheni ti mbështesni dhe sa do të përfitojnë nga kjo skemë dhe a mbetet dikush jashtë kësaj skeme dhe nëse ka një faturë financiare. Atëherë të shpjegoj. Ju dini që unë jam shumë pasionant për punën që bëj. Pra
loboj shumë fort edhe brenda qeverisë për grupet që ministria jon edhe ekipi ynë punon. Kjo do thot njerëz ndihmë ekonomike, njerëz me persona me aftësi të kufizuar, ata që aplikojnë zyrat e punës, ata që shkojnë shkollat profesionale, komitetin e kulteve, agjencinë e fëmijëve, agjencinë e rinisë. Pra janë këto grupe interesi të cilat mbulon kjo ministri ku edhe brenda qeverisë ka e garë, se cili mundohet të luftojë për ato grupe interesi të cilët i është besuar detyra për t'i mbrojtur dhe për t'i mbështetur. Kështu që në të gjithë debatet që kemi pasur për buxhetin, kur vjen puna për diskutuar buxhetin e rinisë, sigurisht që do dëgjohemi më fort edhe do lobojmë më fort. Apo buxhetet për shkollat profesionale, sigurisht që kemi pasur një rritje cilësore si buxhet, sepse është një histori që ne duam ta kthejmë një histori suksesi, ka qenë histori suksesi që me regjistrimet, dhe duam që të vazhdojë në këtë trend, me që mori mirë kjo histori e shkollat profesionale. Kështu që edhe kur diskutohet për çështjet e subvencioneve, është ministria jone ajo që bërtet më shumë, sepse do të sigurohet që ndodhë çfarë ndodhë me reformë, të paktën ata që mbulon kjo ministri, duhet të jenë të mbuluar. Kështu që detyra jone është ka qenë për të lobuar për grupet nevojë. Dashamirësia e kryeministrit, ministrit të financave, ministrit të energjisë, ministrit të ekonomisë dhe të gjithë ekipit që punoi ka qenë maksimale. Pra për të siguruar që grupet që mbulon Ministria e Meqenies Sociale mos ta ndejnë asnjë qindark përkundrazi, nëse shpenzojnë më pak energji, tu quhet bonus dhe le ta mbajnë atë rritje pensionit të ndihmës ekonomike. Si e kemi kalkuluar? Ne kemi databazë, ju dini që kemi digitalizuar ndihmën ekonomike. Sot kemi 88.000 familje në ndihmë ekonomike. Kemi rreth 80.000 krye familjar pensionist. Pra në një familje ku një ose dy veta janë pensionist, krye familjari i aplikohet ky rimbursim. Ne kemi sot një numër të konsiderueshëm familjesh që kanë një pjesëtar me aftësi të kufizuar ose një pjesëtar të verbër, njëra është 13.000, njëra është 7.000, po sigurisht që kemi dhe punojës buxhetit të shtetit që kanë rroga 935.000 lekë, janë rreth 9.000 familje dhe këtu. Në total, në Mosgaboj janë 203.928 familje, thuajse 204.000 familje. Dhe për sa i përket grupeve vulnerabël, që mbulon, falë pasaj, status i jetimit, edhe disa statuse le themi më të vogla, po në total janë kaq familje. Për të gjitha grupe që mbulon këto ministri, jo vetëm nuk do të ndihet heqja e fashës, për kundrazi, të gjithë pensionet e këtyre kategorive, ose ndihma ekonomike, ose pagesa aftësisë kufizuar, do të reflektoj këtë rritje mujore. Dikush tha, po mirë, ju po jepni rritjen eksaktësisht sa ndryshon çmimi, po nëse ata nuk shpenzojnë kaq shumë energji. Atëherë kjo është rritje për ta, është për ta mbajtur. Pra nëse dikush tregohet, kushtosen, mund t'i marrë përsëri para. Pra automatikisht kishim një variant të propozuar në fillim, që njerëzit duhet të kthenin një herë faturën e energjisë, dhe vetëm kur të paguani faturën e energjisë të merrin paratë. Sigurisht vetëm kosto i administrimit kësaj do ishte shumë e lartë. Pra menaxhimi mujor i shërbimeve tona, pra jo i çezit, ne skemi ai sportelës sa ka çezi, për të menaxhuar 203.928 pal fatura çdo muaj. Kështu që ajo që thamë është pse nuk tregohemi një shtet humanitar deri në fund. Dhe themi këto para janë tuaja. Nëse kurseni dhe nëse tregoni le themi kursimtar me energjinë elektrike, çfarëdo para e mbetet quhet një bonus. Kështu që praktikisht ne do të kemi një rritje të pensioneve ndihmës ekonomike të aftësisë kufizuar me 7.000 lekë në muaj duke filluar nga 1 janar. Megjithatë, një faturë nuk ma tha zoti ministër, sa po, faturën fal, po, lapsus. Fatura është 16 miliard lek, e thënë në dollar, 16 milion dollar. Kështu që 16 milion dollar janë praktikisht diku ke 1 milion dollar i gjysë që ne do të shpenzojmë çdo muaj për kompensimin. Nuk është një faturë e vogël. Megjithatë, njerëzit duhet të kuptojnë që është një faturë më e vogël se sa fatura e abuzimeve. Kështu që presupozimi është ky, nëse ne reduktojmë faturën e abuzimeve, që është sot 150 milion dollar, në një faturë kompensimi që sot ne e parashikojmë në 15 milion dollar, që prapse është e vogël, po është paktën 1/10 e abuzimeve. Dhe unë them që ja vlen të paguash 1/10 e kësaj shume për të evituar abuzimet. Megjithatë, zoti Veliaj, ndoshta nuk janë të gjithë pjesë apo kategori që i mbulon ministria juaj, por nga këto familje që nuk e kanë kaluar 300 kilovatin, ka dhe nga ato që nuk janë as pensionist, as tetra dhe paraplegjik, apo jetime kategori që i përmëndëm. Këto si është gjithur halë i këtyre njerëzve, që gjithësi do të të rronë paguajnë pak më shumë momentin kër i qëtë fasha? Keni pytje drejtë, sepse
I gjithë ky debat ka sjell dhe një moment për të reflektuar. Ne dy jemi rritë nga një brez, ku prindit tanë me mënyra modeste në edukonin që të fiknim dritën, të mbyllim çezmën, dhe mos mbyllim derën e shtëpisë pa kontrolluar çezmën dhe dritat. Dhe më rezulton që nuk ka vazhduar kjo traditë. Pra ne ndoshta kemi qenë brezi i fundit, i rritur në vitet e fundit komunizmit, ku dhe pse ishte shteti pronari i të gjithave, ne në fund ditës ishim edukuar në mënyrë të rrept për të qenë kujdesshëm. Energjia është një mall që kushton. Është një mall që duke qenë se kushton dhe vjedhet, se po mos kushtonte nuk do vjedhej në këtë farfe. Dhe si çdo mall që kushton, ka dhe tundimin të vjedhet. Ky tundim fakt është bërë masiv në Shqipëri. Dhe besoj që një mënyrë nuk është për të kompensuar të gjithë, sepse nuk i kompenson të gjithë, pra një njerëz që nuk është ke kategoritë në nevojë, dhe do të vazhdoj me këtë sistem kompensimi, me këtë sistem shpenzimi, edhe ngrohje me energji elektrike, lërë gjithë dritat hapur, ndizë gjithë shka në shtëpi, gjykoj që është një moment për të reflektuar dhe për të kushtuar. Nuk është detyra e qeverisë vetëm t'i bëj babysitting qytetarëve, është detyra e qeverisë dhe t'i konfrontoj njerëzit për diçka që realisht nuk mund të vazhdojmë më kështu. Si mund të harxojmë për banor më shumë energji se Gjermania? Si mund të harxojmë për banor më shumë energji se Austria? Pra, të gjithë themi që jemi të varfër, megjithëse lëmë çdo gjë ndezur. Kështu që në këtë sens, na duhet që të takohemi diku në mes. Pra, qeveria duhet të vinë mes rrugës dhe të thotë për gjithë nevojtarët do kujdesem unë, por të gjithë të mundurit, pra ata që janë invalidë, që janë pensionistë, edhe ata duhet të bëjnë një sfort dhe thonë, të lutem fiket dritën, të lutem mbyllet çezmën, nëse nuk kemi në shtëpi, nëse nuk po i shpenzojmë, mos i lërë gjërat hapur se kanë një kosto. Dhe kur vjen puna, këto janë kosto ekonomisë tonë për bashkët. Edhe ato humbjet 150 milion dollar, ju mendoni që njerëzit u kripet i çik fatura, po pse ato 150 milion kush i paguan? Nga taksimi i përgjithshëm dalin për të subvencionuar keshin. Pra, e vërteta është njerëzit gjithsesi e kanë paguar ato. Se si është subvencionuar ekonomia? Si u paguat çezi? Me paratë e taksa paguzve. Kështu që është një mënyrë për t'ju thënë njerëzve, s'po ju amarim nga taksimi i përgjithshëm, po e keni vetëm në faturë. Në të kundërt, nëse vazhdojmë me këtë le të themi taksim të fshet, ku njerëzit vërtet faktura ju rezulton disa gram më lehtë, por nga taksat e tyre të përgjithshme po paguhet po kjo faturë pa paguar, atëherë unë gjykoj që po i bijem nga Kina dhe nuk po i themi njerëzve të vërtetën. Kështu që e vërteta është kjo. Ky është një mall që kushton, disa të kursejnë, kur disa të pamundur do të duhet që t'i japim një dorë. Edhe vetëm kështu mund të jemi pak shoqëri më e përgjithshme. Edhe një çështje jo e fundit për nga rëndësia zoti Veliaj, por e fundit për nga diskutimi sonte. Çështja ishte për ndjekurve politik. Keni ndar disa këste deri tani për ata që nuk i kishin shijuar paran e vujtjeve të tyre në kohën e regjimit komunist, megjithatë përsëri ka një lloj pakënaqësie. Kemi në mos gaboj, nuk e di ditën e saktë, por përsëri kemi një grev pikërisht për këtë çështje. Çfarë po bëhet me shpërndjekur? Okej. Okay. Të sqarojmë disa gjëra. Greva në fakt nuk vazhdon më, ka mbaruar në brëm. Javën tjetër fillon kësti i tretë. Dhe javën e ndoshta të parë dhjetorit, nuk është premtim, po është një sforcë që me shumë gjas doja arrim, fillon kësti i katërt. Ajo që dua të them është që për një qeveri të kaluar që në 7 vjet dha vetëm një këst, dhe për një qeveri socialiste të majtë, që vetëm për një vit jep 3 këste, unë gjykoj që diferenca është dita me natën. Kjo është e para. E dyta, nga 18 milion dollar që jemi si vjet, shkojmë në 21 milion dollar vitin tjetër. Flasim për një qeveri të majtë, që vazhdon rrit fondin e të përndjekurve politik prej kësaj performanse që kanë pasur financat publike. Tani, a ekziston një shoqëri ku janë të gjithë të kënaqur? Absolutisht jo. Jam njohur me dorset e gjithëve atyre që janë në shfaqjen e pasherë nga greva. Shfaqjen e pasherë. Nëse themi këtë. Te kjo le të themi ke greva e fundit. M'fal, por disa njerëz thon un kam bërë burg në kohë të komunizmit, por m'fal, nëse je dënuar për vjedhje banale dhe jo për çështje politike dhe nuk ke status për ndjekurit, këtu nuk presin para me gëshërë. Kështu që kush është dënuar për vjedhje ordinere nuk është i përndjekur politik. Kështu që kjo kategori. Gjatë tek zoti Velia ishin edhe në grev. Po të flas. M'fal. Para se të vini ty në qeverisje. Brenda komunitetit me 20 veta që futen grev, kanë disa nën kategori. Ka disa që futen thon me që u hap loja po futemi edhe ne, pra po të ndaj kategoritë. Okej. Okay. Pra një kategori janë këta. Këtë më vjen shumë keq. Po për një që ka qenë vjedhje sin komunizëm, sin kapitalizëm është vjedhje. Vepër penale. Kështu që për ata nuk ka asgjë dhe po ja them këtu të futen në sa greva duan. Një njerëz që është futur për vjedhje në burg, edhe në kohë të komunizmit,
nuk do përfitoj para taksa paguze, sepse është për tjetër gjë. Vjedhja dënohet njësoj si natë kohë, si në këtë kohë, iku kjo. Për një kategori që tashmë i ka marrë dy këste, dhe kërkojnë me njëherë disa këste, kjo nuk është kush bërtet më shumë. Pra, kur hapet pagesa, bëhet për gjithë paralelisht. Për një kategori tjetër që vetëm për para 2 muaj, sa po mori 10 milion lek, janë një grup për tyre, që morën, sa po morën këstën e dytë, dhe i shpenzuan nuk e disi, dhe tani duan me njëherë tjetër, në themë, prit pak, 10 milion lek, një njeri mund jetoj një vit. Ti ndaj, ti pjestoj për 12 muaj, dhe diçka më pak se 1 milion lek muaj. Nëse dikush ka një stil jetese që nuk përballon dot, atëherë duhet i shtrish këmbës akë organe. Pra taksa paguesi shqiptar po të kthen reston, po administrojë mirë sepse nuk mund të jetë shteti fajtor për këtë. Kështu që shteti matet me fakte. Jo çdo njeri që bërtet, pra nuk ka drejtë ai që bërtet më shumë, ka drejtë ai që ka provën dhe fakten. Prova dhe fakti është kjo. Javën tjetër fillon kështiti i tretë, un jam nesër në Lushnjë për të folur me të përndjekurit e vërtet, jo me sportistët e grevave. Dhe me shumë shpresë, tash nuk është premtim, po është një sforco që gjithë stafi ju në popunon, në brenda vitit do kemi dhe këstin e katërt. Dhe gjykoj që një situatë të tillë, ku drejtori imi të përndjekurve në institut, ku drejtoresha e të përndjekurve në ministri, ku zvëndës ministria Sula, ku drejtoresha e përgjithshme që ka dhe të përndjekurit në natë drejtori, janë të katër të përndjekur të lindur në burgje dhe në internim, një përfaqësim më dinjitos, që ata vetë ndajnë në mënyrë të drejtë dhe të sinqertë, duke njohur nevojat e komunitetit, duke dhënë prioritetet e tyre që janë gjallë, me këtë lloj humanizmi dhe transparencë, këstet e tyre nuk besoj që ky vend ka pasur. Megjithatë, respekt për këtë që është ngrevë, po po u futën ngrevë dhe po protestove, duhet përgatitesh edhe për përgjigjet. Kush është futur për burg ordiner nuk merr para. Kush i ka marrë parat para një muaj dhe ka bërë rushë kumbla, duhet të rritet edhe të piqet edhe të mësoj se si shpenzohen parat, sepse taksa paguesi nuk i pret me gëshër, dhe kush ka plotësuar dokumentat dhe ka pritjen për këstin e tretë, e merr javën tjetër, dhe të katrin para krishtinive. Lëvelia, faleminderit që ishit sonë me. Falenderoj unë juve. Mersi. Ora miq, do të mbyllim.